Faleminderit, e nderuar kryetare. Kjo është dea e Butrint. Për ata që nuk e ndallojnë nga larg ose për ata që na ndjekin. Gjithsesi, para se të dalim në çështjen themelore, do desha që kjo seancë sot do të shënohet si një seancë e veçantë, në fakt. Seancë e veçantë për disa arsye. Së pari, sepse një trup i madh sot, ku kjo pjesa këtej, pjesa e majorancës, refuzoi që të nderonte kujtimin e 38 intelektualve të pushkatuar, të vrarë nga në datë 16 nëntor 1924 nga partia MEM, nga partia komuniste. Këtu duat veçoj zonjën Fela, e cila inderoj dhe nuk u bashkua me turmën në këtë rast. Së dyti, do të mbajt mend sepse integrimi u caktua si një proces që mund të bëjnë vetëm dy persona. Dhe jo si një proces institucional ku duhet përfshirë të gjithë faktorët, opozitarë dhe majorancë, por që mund të diktohet nga vullnetet e dy personave që për momentin mbajnë vullat përkatëse të grupeve parlamentare. Së treti, nga përjashtimi që i bëni deputetëve të opozitës. Përjashtua dy deputetë të opozitës javën e kaluar, përjashtua një deputet të opozitës kësaj radhe, vetëm sepse ju thamë disa të vërteta në fytyrë. Dhe vetëm sepse kolegu jon këtu nuk lejoj që mikrofoni të shpërdorohej kundra interesit publik. Së katërti, fjallës lirë i trëmbeni, një pjesë e vogël këtej, por ju kryesisht, si djali Temianit. E keni frikë dhe bëni gjithçka për ta kufizuar në kohë, për të na mbyllur mikrofonin, për mos na dhënë fjalën, për të na prerë fjalën. Megjithatë, nuk shpëtoni dot nga gjyqi popullor, nuk shpëtoni dot nga vota, nuk shpëtoni dot nga atë që qytetarët do t'ju japin faturën që qytetarët do t'ju japin me 14 maj. Kjo ishte seanca e sotme në pak fjali. Ashtu si që keni vendosur që seancën e radhës, portin e Durrësit, po ashtu të trajtoni me kohë të kufizuar, me 6 orë, dhe ta vendosin vullat se kush do flasi dhe se sa do të flasin. Por ne nuk do rreshtim sa denoncuari me fakte, me prova para qytetarve, se kush është makuteria e radhës. Çështja e rëndësishme me cilën doja të njësht një qytetarët, besoj dhe parlamentarët, është që më në fund në gjykatën kushtetuese ka shkuar padia fituese e Butrintit. Ligji 50/2022, sepse me sa ditë kuptova, Ministrja e Kulturës nuk e kishte kuptuar se cili ligj kishte shkuar kushtetuese, ligji 50/2022, ligji i koncensionit të Butrintit, ligji që e jep Butrintin një privati, ligji që e ka njollosur dean e Butrintit, ligji që turpron çdo shqiptar, ligji që ka ngritur gjithë diasporën dhe gjithë intelektualët për të dhënë ekspertizë për ta kundështuar në gjykatën kushtetuese. Nga Oxfordi, nga Harvardi janë bashkuar padisë në kushtetuese për të bërë padinë fituese. Të firmosur nga 36 deputet opozitar. Cilido deputet opozitar që ende nuk e ka firmosur, është i lutur dhe i pranuar që të shkojë në sekretarinë e gjykatës kushtetuese dhe t'i bashkohet shumicës opozitës me 36 firma kundër këtij koncensioni famkeq. Por një lutje kam edhe për ju. Ju të cilët keni votuar atë marrëveshje, ndoshta dhe të imponuar politikisht. Nuk ka asgjë të keqe që ju të kërkoni certifikimin e gjykatës kushtetuese. A është apo jo kushtetues ky ligj? Kjo është pyetja që shtron gjykata kushtetuese. Shkoni, firmoseni që mos ju ngelet njolla e turpit me këta
që kanë marveshjet me këta që marrin parat, me këta që e kanë bërë zullumin. Butrinti në fakt është pasuri kombëtare, është interes publik dhe sigurisht që ajo padi bën krenar çdo shqiptar. Sepse keni shkelur me të dyja këmbët kushtetutën e vendit. Keni shkelur me të dyja këmbët konventën e Parisit. Keni shkelur me të dyja këmbët ligjet e këtij vendi. Mjafton t'ju them një fakt të thjesht edhe për ata të cilët i respektoj si ekonomist. Do ndërtohet një qendër vizitorësh. Në websajtin e fondacionit për menaxhimin e Butrintit gjeni thirrje për investitor për të ndërtuar qendrën e vizitorëve. Si privat, nuk hapet thirrje nga agjencia e prokurimeve publike, nuk zbatohet ligji për prokurimet publike dhe me drejt, se në fund ditës ja kanë dhënë Butrintin një privati. Dhe ai bën vet tender, ja i e vet kujt të doj, e zgjedh vet fitusin që do të ndërtoj brenda pasurisë tonë kombëtare, që do ndërtoj brenda trashëgimisë tonë kulturore. Dhe pastaj thon, jo po shteti është aty, po nëse do ishte shteti, do ishin dhe të gjithë rregullat që parashikojnë institucionet shtetërore. 2.6 milion euro, 2.1 të akumuluara dhe 500 të si vjeçme. Të gjitha paj për koncesionarin nuk kontrollohen. Nuk kontrollohen më se çfarë u bë me këto para nga kontrolli i lartë i shtetit. Por jo vetëm këto. Dhe ato që do të mblidhen nuk kontrollohen më nga kontrolli i lartë i shtetit. Pse? Sepse është fondacion privat. Janë 5 individ privat që kanë krijuar një fondacion. Dhe këta 5 individ privat marrin Butrintin. KLSH-ja nuk auditon dot as parat që janë mbledhur përpara, as parat që do mblidhen në këto 10 vjet. Dhe pastaj vjen dhe thot, po këtu është shteti. Po nëse do të ishte shteti, do të ishte edhe KLSH-ja. Do të ishte kontrolli i lartë i shtetit. 5 individ privat, njëri më problematik se tjetri. Mjafton t'ju kujtojmë famozin Richard Hodge, i cili, ndërkohë që ne debatojmë sot, këtu a i gërmon në Butrin. Ndërkohë që ne këtu flasim për historin, a i e shkruan historin, interpreton gjetjet atje. Vendos se kush do dalin dritë dhe se kush nuk do dalin dritë. Kush do quhet greke e kush do quhet ilire. Sot kemi monopolizuar edhe atë që është trashëgimi e përbashkët kulturore. Por Butrinti në fund të ditës i përket gjithë njerëzimit, sepse Butrinti është pasuri e mbrojtur UNESCO. Erdhi UNESCO dhe një nga takimet e zhvilloi në Bashkinë Saran. Pse shkojnë bashki? Shkojnë bashki sepse normalisht, si çdo territor brenda një bashkie duhet kishte zënë në kapitull dhe Bashkia Saran. Por me këtë fondacion që ju keni bërë, Bashkia Saran ka zero funksion. Jo vetëm kaq, por nuk është shpyetur. Jo vetëm kaq, por Këshilli Bashkiak nuk ka votuar asnjëherë për planet zhvillimore që do të bëheshin brenda dhe jashtë Butrintit. Për parkingjet që do ndërtoheshin jashtë apo për qendrën që do ndërtohej brenda. Dhe kjo është shkelje e hapur e kartës europiane të autonomisë vendore, një nga shkeljet e referuara në gjykatën kushtetuese. Patjetër që morali është shumë e vështirë të kërkohet nga kjo lloj qeverisje. Lishmëria po ashtu është shumë e vështirë. Unë mendova se do të kishit një lloj turpi nga fëmijët tuaj, një lloj turpi për atë që do t'i tregonit për historinë e Shqipërisë. Një lloj turpi për të kuptuar që jo gjithçka duhet dhënë me koncesion. Jo gjithçka mund të bëhet mall pazari, jo gjithçka mund trajtohet vetëm me qëllime fitimi. Duhet të trajtohet trashëgimia kulturore, trashëgimia e përbashkët me disa qëllime për te fitimit, që nuk e bën dot asnjë fondacion privat, por që duhet jetë shteti dhe duhet jetë garant për atë që i transmeton brezave të ardhshëm. Ju këtë nuk e bëni dot. Dea sot është e njullosur, por unë i premtoj çdo shqiptari që Butrinti do të fitoj.
Faleminderit.